Në Gredit Sonaj me shëndërëtira do të dishtë një pesulluan 4 policë pas incidenteve në protestin për Ilija Karelin për ambasatës greke për shkeri dhe procedurave gjatë shpërndarës të turmës. Ndërka që kërëministri Edirama thosë të dashma efektive dhe policisë në dëshkone për gabimet, ndrysha nga sa ndodhe më parë kur shpërbleshin si erojnë për vrasje. Alianca Kuqezi ka përvesuar proteste në një grupim irinor për vrasje në Ilija Karelli duke e shëndruar në protest antiqeveritare. Akuza vjen nga administratori i faqes online Shqipëria Ime që organizoi protestën. Morati thot që grupimi i tij u distancua në momentin që pati tensione me policinë, ndërsa thekson se protesta u politizua qëllimisht nga Kreshnik Spahiu. Shembet me shpërthim të telekomanduar me tritor hoteli 4-4 është ndërtuar pa leje në porositë të ish kërë e plaku të dhërmiut Gjikstra Marko. Shpërthimi u realizuar me sukses ku hapën 450 vrima për vendosin e eksplozivit, ndërsa tashmë prit të pastrimi i plajit nga mbetjet. Shembet godina ushtarake në qytetin e Kuksit duke zënë brenda rojën e repartit. Një gjëra ka ndodhur rreth orës 9:20 minuta në ish godina të divizionit të Kuksit dhe i plagosur i ka stiruar shau është dërguar në spitalin e traumës jashtë rrezikut për jetën. Kriza energjetike detyron qeverinë shqiptare të përgatitet për të marrë një uatë të dytë nga organizmat financiare ndërkombëtare. Borxhi i ri për 100 milionë eurosh e ka konfirmuar ministri i financave Cane gjatë një interviste për Zërin e Amerikës. Ai tha se kredia do të jetë gati vetëm në verën e këtij viti. Maqedonia votoi sot për presidentin e ri me një pjesëmarrje në votime mbi 50%. Ndryshe nga vitet e tjera, votuesit e komunat me shumicë shqiptare kanë qenë të pak për shkak të thirrjeve të BDI-s për bojkot. Kandidati vetëm shqiptari i PDS-s akuzoi partinë Alia Mehdit për presion dhe shantazh kundrejt shqiptarëve. Përshëndetje të nderuar televizionistë dhe mirëseerdhët në këtë edicion lajmesh këtu në një report. Pezullohen 4 policë pas incidenteve në protestën për Ilija Karelin përpara ambasadës greke për shkelje të procedurave gjatë shpërndarjes së turmës. Ndërkaq që kryeministri Edi Rama shprehur se tashmë efektive të policisë ndëshkohen për gabimet, ndryshe nga sa ndodhte më parë kur shpërbleshin si heroj për vrasje. Pezullohen 4 efektiv të policisë të Tiranës pas incidenteve të ndodhura gjatë protestës së të shtunës, që u zhvillua para ambasadës greke në shenjë revolte për vrasjen e shqiptarit Ilija Karelli nga gardianët në burgun grek të Nigritas. Argumenti që jepet zyrtarisht përmes dhënësës së policisë së shtetit, Laura Totraku, është pezullimi për veprime jo korrekte dhe shkelje të procedurave standarde të veprimit për menaxhimin e tubimeve. Veprimet e përdorura prej tyre në shpërndarjen e protestuesve, të cilët digjnin flamujt grek, hidhnin fyeri dhe sharin në drejtim të ambasadës greke në Tiranë dhe bllokuan për disa orë rrugën, duke tentuar t'i afroheshin ambasadës, çuan në pezullimin e policëve deri në hetimin e plotë të rasteve. Urdhri është marr pas një analize për ngjarjet e protestës, të zhvilluar në drejtorinë e policisë së Tiranës, ku i pranishëm ishte të drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Artandidi. Një prej efektivëve të policisë mësohet se është pezulluar për shkak të incidentit me gazetarin Armand Bajrami, të cilit ju mor celularit dhe ju dorëzua vetëm pasi u fshin videot dhe fotot e kryera në protestë, ndërsa tre të tjerët për veprimet gjatë ndërhyrjes për shpërndarjen e turmës. Ndërkaq kryeministri Rama në një reagim në rrjetin social Twitter tha se tashmë efektivët e policisë ndëshkohen për gabimet, ndryshe nga sa ndodhte më parë, kur shpërbleheshin. Djevrisnin njerëz dhe shpërbleheshin me rroga shtesh si heronj, shkruan Rama në Twitter, ndërsa sot gabojnë dhe pezullohen si të padëshirueshëm, duke lënë të kuptohet qartë se cili është ndryshimi midis atyre që qeverisë ndje dhe atyre që qeverisin sot. Kësisoj Rama i ka kthyer përgjigje dhe ish kryeministrit Berisha, që nëpërmjet një statusi në Facebook i konsideron të punonjësit e rendit që ushtruan dhunë mbi protestuesit si falanga banditësh me uniform urdhëruar nga Rama. Protesta e së shtunës për vrasjen në burgjet greke të Ilija Karelit me emrin e vërtet kudretkume degenerojnë në përplasje me policinë gjatë veprimeve të policisë për shpërndarjen e turmës së protestuesve. Nga burimet pranë organizatorëve të protestës u mësua për 6 rinë të lënduar gjatë përballjes me policinë. Zyrtarisht policia pranoi se ishin shoqëruar 14 protestues, ndërsa numri i deklaruar nga organizatorët ishte më i madh. Kryetari i Aleancës së Kuqezi Kreshnik Spahiu politizoi protestën për vrasjen e Ilija Karelit. Akuza ka ardhur nga Indrit Murati, administratori i faqes online Shqipëria Ime, i cili organizoi protestën. Murati thotë që grupimi i tij u distancua në momentin që pati tensione me policinë,
ndërsa thekson se protesta u politizua qëllimisht nga Kreshnik Spahiu. Përshëndetje, ju falenderoj që pranuat këtë intervistë për një raport. Juve jeni? Unë jam Indrit Murati, administratori I faqes patriotike Shqipëria ime. Juve, mos gaboj, keni qenë I datori I protestës ditës së kaluar që fatkesisht degeneroi dhe në dhunë. Cila është e vërteta juaj? Ne që me datë një kena bo thirrje për një protestë paqësore, thjesht për të kërku drejtësi për atë që ndodhi në Greqi. Unë mblodhëm një grup njerëzish për protestë paqësore gjithmonë, por dje në orte nga ora 12 morën vesh në për media që u thuaj që protestën e kishte organizuar Alianca Kuqezi, u politizu si protestë dhe unë shkova takova personalisht Zotin Spahiu, I thash që organizatori protestës jam unë, jam një patriot, si gjithë shqiptarët e tjerë, du të kërkoj dignitetin e gjithë shqiptarëve, dignitetin e kombit tim, jam për një protestë paqësore, kështu që lutem mos na politizo protestën. Cili ishte reagimi I tij? Reagimi I tij ishte që ne do vim si qytetarë të thjeshtë, nuk do politizojmë, ne s'kemi thënë që e kemi organizuar ne, por në të vërtetë nëpër media thuaj në çdo lloj media që ishte ajo organizatori. Po vajtja të rinjve të ambasada greke, ishte pjesë pranë ambasadës greke, ishte pjesë e ideuar nga ju apo nga Zoti Spahiu? Vajtja të ambasada ishte pjesë e Shqipëria ime, ne ishim për protestë paqësore, do shkonim thjesht bonim thirrje për drejtësi, të kërkojmë drejtësi. Unë jam I filmuar nga gjitha media që kam bërë thirrje për qetësi, kam bërë thirrje që të cilemi që si qytetar. Pastaj nuk e di se kush boni thirrje që ne të kalonim nga bloku ambasadeve, aty unë jam shkput nga protesta sepse nuk ishte ai itinerari im. Edhe nuk e di çka ka ndodhur më pas. Po me Zotin Spahiu keni pas komunikim më pas edhe lidhje me ngjarjen, pra jeni I keni thënë I kam thënë që ti nuk dole ashtu si ne ram dakord. Në përmedja thuhet që e ke organizu ti dhe që ishte bërë thirrje për të shku të Ministria Brëndshme. Unë s'kam asgjë me shtetin, asgjë me policinë shqiptare, për kundra zi respektoj. Në qofë se mua më kapit një status të Shqipëria ime, ose një fjalimi imi, ose një filmimi imi që unë kam bërë thirrje për dhunë, ose për një protest jo paqësore, unë jam I gatshëm dorëzohem polici, jam I gatshëm përballem me policinë, sepse jam komplet paqësor, protesta ka qenë komplet paqësore dhe në momentin që ne kemi dalë nga rruga ambasadës, ne si grupim Shqipëria ime jemi shkut nga protesta. Pra, le themi që jeni gënyrë nga Zoti Spahiu, apo jo? Ashtu doli, me gjitha gjasat ashtu doli. Ne jemi thjesht një grup të rinj patriot. Kreshnik Spahiu e Aleancës Kuqezi ndryshon qëndrim. Tani protestat për vrasjen e Ilie Karelit I sposton nga ambasada greke tek Ministria e Brendshme. Në një dalje për media Spahiu bëri thirrje për protesta kundër Tahirit me pretendimin se janë dhunuar aktivistët. Dhuna ndaj qytetarëve dhe aktivistëve të Aleancës Kuqezi legjitimon vazhdimin e protestave tashmë jo kundër ambasadave, por ndaj ministrit Sajmir Tahiri, që I trajtoi protestuesit paqësor në mënyrë të njëjtë si krye gardian I burgjeve greke. Për këto arsye, Aleanca Kuqezi bën thirrje aktivistëve të saj të bashkohen nesër ora 13:00 para zyrave të ministrit të Brendshëm për të kërkuar dorëheqjen e parevokueshme. Kanë mjaftuar 130 kg lëndë eksplozive C4 të vendosura në 450 piketa të godinës, që hoteli 4-katësh në dërmi në pronësi të ish kryeplaku të këti fshati, Gjiks Tramarko të rafshoj me rërën. Aksioni për shembjen e këti hoteli nuk hasin në rezistencën e pronarëve të godinës, të cilët më herët patën deklaruar se do të qonin një inspektorat ndërtimor në prokurori për shkatërim prone. Hoteli 4-katësh në dhërmi në pronësi të ish kryeplaku të këtij fshati Gjiks Tramarko nuk do të jetë më në qendër të vijës bregdetare të këtij fshati turistik. Kanë mjaftuar 130 kg lëndë eksplozive C4 e vendosur në 450 piketa të godinës, që pas komandës zjarr të rafshonin këtë ndërtesë me rërën. Shpërthimi I telekomanduar është realizuar nga inspektorët e Enuk dhe forcat e Xhenios pas ditën e së dielës. Prej dy ditësh punonjësit e inspektoratit ndërtimor vijonin punën për vendosjen e sasisë së eksplozivit në ndërtesën 4-katëshe në pronësi të ish kryeplakut. Shpërthimi
ndërtimi shkaktoi një rrethë të madhe tymi që mbuloi gjithë zonën, ndërsa nuk u regjistruan dëme të tjera në godinat përreth. Aksioni për shëmbjen e këtij hoteli nuk ka si në rezistencën e pronarëve të godinës, të cilët më herët pacën deklaruar se do e çonin inspektoratin ndërtimor në prokurori për shkatërim prone. Kreu i nuk zyti dajtin doqi nga afër shëmbjen e hotelit, ndërsa aksioni i nuk në këtë zonë ka vijuar me prishjen e disa ndërtesave të tjera që kanë paraqitur mangësi në dokumentacion. Hoteli 44 në pronësitë e shkryeplakut të Dhërmiut është objekti i katërt që prishet me shpërthim të telekomanduar që pas nisjes së aksionit për pastrimin e vijës bregdetare nga ndërtimet e paligjshme. Fillimisht i nuk me shpërthim të telekomanduar shëmbi kompleksin Aulona në zonën e Skeles, ndërsa më pas të njëjtin fat kishte edhe kompleksi jon në zonën e ujit të ftohtë. Shembja e një godine në repartin ushqarak në vendin e quajtur Lugu i Keq në Kukës ka shkaktuar plagosje në një prej rojve të sigurisë që rastësisht ndodhe në ndërtesë. I plagosur i Kastriot Shau është dërguar më urgjencë në spitalin e Kukësit dhe më pas drejt spitalit ushqarak për mjekim të specializuar, ndërsa burime pranë këtij institucioni bën me dije se Shau ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Një nga rojet e sigurisë në repartin ushtarak numër 2210 në vendin e quajtur Lugu i Keq në Kukës ka mbetur i plagosur teksa një nga godinat e këtij reparti është shembur. Ministria e Mbrojtjes, e cila dha versionin zyrtar të ngjarjes, tha se Kastriot Shau po kryente shërbimin si roje dhe gjatë kontrollit të zonës ka konstatuar se në një nga objektet e repartit, në të cilin ruheshin veshjet e ushtarëve, dera e jashtme ka qenë e hapur. Sipas Ministrisë së Mbrojtjes, në momentin që roja ka hyrë në godinë, objekti është shembur duke zënë në rënoja ushtarin Shau. I plagosuri është dërguar me urgjencë në spitalin rajonal të Kukësit dhe i është nënshtruar një ndërhyrjeje. Bluzat e bardha pranë këtij spitali, duke e parë gjendjen e rëndë shëndetësore të plagosurit, e kanë dërguar atë me urgjencë drejt spitalit të traumës në kryeqytet për mjekim më të specializuar. Por sipas qytetarëve të Kukësit, banesat të cilëve ndodhen pranish repartit ushtarak, në objektin e rrëzuar ka ndodhur një shpërthim. Dolat fundet e dhomave ku plasi thash, mazallah, kja diçka këtu. Masa na jo afrova shkova gje, po njëhet djali gjallë, është pa kështu. Edhe erme ka ushtia, ku vënon pak, diska bon, e qita. Në plasë bon me, a du të ta ketë prish ku fome? A mitë ka qenë, ka qenë. A e gjallë? Ka qenë shpërthimi shumë kotë. A e shpërthimi shumë kotë, kot, ka qenë. Ne e me në bon këtim këto më luë, shpijat këtë të tonë. Dyshimet bazohen edhe në një video amatore të mbërritur në redaksin e një report, ku duke në rrethymi të bardha gjatë momentit të shembjes së objektit. Në pamjet filmike shihet një re e madhe tymi, por nuk dëgjohet zhurmë shpërthimi. Për ngjarje në fjalë, Ministria e Mbrojtjes njoftoi se strukturat përkatëse vazhdojnë hetimin për të zbardhur shkaqet e rrëzimit të godinës. Ndrojmë temën e informacioneve tona, kryeministri Edi Rama ka nënshkruar një marrëveshje për punësimin dhe shëndetësinë në Doha gjatë vizitës së tij në Katar. Kreu i qeverisë ka atakuar kryeministrin e Katarit si dhe autoritetin e investimeve të shtetit, institucion ky i rëndësishëm financiar i cili edhe më parë ka shprehur interes për të investuar në Shqipëri. Rama ka shkruar në Twitter se kjo marrëveshje hap si pari në një kapitull të ri bashkëpunimi ekonomik, social dhe kulturor. Sipas tij do të ketë një grup të përbashkët vlerësimi për investime strategjike me autoritetin e investimeve të Katarit. Katari renditet si një nga vendet me një ekonomi të fortë dhe të stabilizuar në gadishullin arabik. Kriza energjetike detyron qeverinë shqiptare të përgatitet për të marrë një uatë të dytë nga organizmat financiare ndërkombëtare. Destinacionin e paracaktuar të këtij borxhi të ri, prej 100 milion eurosh, e konfirmuar dhe pranuar edhe kreu i financave shqiptare Shkëlqim Cani në një intervistë për Zërin e Amerikës. I ndodhur në Washington për takimet e pranverës me Bankën Botërore dhe Fondin Monetar Ndërkombëtar, Cani tha se kredia do të jetë gati vetëm në verën e këtij viti. Shqipëria pret të marrë një uatë të dytë nga organizmat financiare ndërkombëtare dhe destinacioni i saj duket i paracaktuar, pasi do të përdoret për importin e energjisë elektrike. Këtë deklaratë e bëri dje për Zërin e Amerikës kreu i financave shqiptare Shkëlqim Cani, i ndodhur në Washington për takimet e pranverës me Bankën Botërore dhe Fondin Monetar Ndërkombëtar. Ministri i Financave Cani tha se në fund të muajit maj pritet të merret miratimi për një uatë të dytë nga Banka Botërore pas asaj të dhënë nga Fondi Monetar Ndërkombëtar. Si vjet gjykohet që Banka Botërore t'i jap diku tek 350-370 milion dollar. Sa shpejt pretend të lëvrojnë po? Po, diku nga fundi i majit, bëhet mbledhja e bordit të Bankës Botërore, i cili do të vendos për dhënien e huaz. Nga bisedimet që kemi bërë deri tani, Shqipëria i ka përmbushur gjithë parakushtet, kështu që ne gjykojmë që në
fund majit do të vendoset për miratimin e huas dhe pastaj i mbetet parlamentit shqiptar për ta miratuar dhe kuptohet fundin e qershorit diku fillimi i korrikut këto para do të disbursohen për ekonomi do të fillojnë disbursohen për ekonomin shqiptar. Cani tha edhe se lëvrimi i këstit të parë të huas nga fondi monetar ndërkombëtar po zgjat vetëm për motive teknike, pas zgjidhjes së të cilave do të vendoset mënyra për të kaluar parat nga Washingtoni në Bankën e Shqipërisë. Bashkë me Bankën Botërore, ne kemi gjykuar që të paktën do të financohet nga Banka Botërore një shumë jo më e vogël se $150 milionë, e cila do të shkojë për investime në industrinë e energjetike. Është një fjalë goje e thatësira, por repërkthyer në terma real është 35% më pak ujra, më pak shira, që do të thotë nga 100 deri në 200 milion euro para që do të kërkohen në shtesë të buxhetit dhe një nga arsyet e ardhjes dhe në Washington është edhe kjo. Vetëm pak kohë më parë gjatë një takimi informal me gazetarët, ministri Cani tha se kriza energjetike po e detyronte qeverinë shqiptare që të planifikonte marrjen e rreth 100 milionë eurove të tjera borxh për blerjen e energjisë elektrike për këtë vit nga importi. Partia Demokratike përmes deputetes Grida Duma akuzon qeverinë shqiptare si përgjegjëse për vetvrasjen e një qytetarie korçare, e cila sipas demokratëve u përjashtua nga puna pas 10 vitesh punë. Ndërkaq deputetja socialiste e Korçës, Olta Gjasha, ka mohuar kategorikisht se ndira është hequr nga puna. Puna që 51 vjeçaria bënte, prej më shumë se 10 vitesh, ishte vetëm ardhur financiare për familjen Meko. Të afërmit dhe kolegët, tregojnë se ajo i kishte paralajmëruar zbatuesit e spastrimeve në administratë se nuk do ta përballonte dot nëse do ta hiqnin nga puna. Partia Demokratike akuzon Tyshin Rama Meta dhe spastruesit e tyre në terren si përgjigjes të zhdukjes së shpresës që po shkarkojnë çdo ditë më tepër shpresë nga shqiptarët dhe janë përgjigjes për ndarjen dhe humbjen nga jeta të Bruna Mekos. Kjo është një fatkeqësi për cilën vuajnë familjarët, të afërmit dhe miqtë e saj. Ndërkohë, opozita e shfrytëzon këtë rast për të bërë politik sërish përmes shpifjes dhe baltës. Por mund t'ju them me përgjegjësi të plot si deputete e qarkut Korçë e interesuar për këtë rast se nuk ka pasur asnjë pushim apo largim nga puna të zonjës Meko. Ndërkohë, sipas drejtoreshës së sigurimit shoqërore të Korçës Ana Verushi, 52 vjeçaria nuk është pushuar nga puna nga ky institucion, por thjesht është transferuar në një tjetër detyrë. Ndërkohë, familjarët të viktimës bënë dije se 52 vjeçaria që i dha fund jetës zvuante nga depresioni, ndërsa përpara se të kryente këtë akt, ajo kishte lënë një letër ku kërkonte familjarëve të saj të mos i bënin ushqim për vaktin e drekës. Dy automjete, njëri Volkswagen Golf 3 dhe një Opel Corsa janë përplasur në mullet në aksin që lidh Tiranën me autostradën e Elbasanit. 6 persona janë plagosur dhe janë dërguar në gjendje të rëndë në spitalin e traumës, por që sipas mjekëve janë në parametra jetësore. Ngjarja ka ndodhur pas ditën e së dielës. Në vendngjarje kanë shkuar forcat e policisë për të zbardhur shkaqet e aksidentit, ku pritet të marrë në pyetje drejtuesit e automjeteve, ndërsa si shkak dyshohet për kushtet e vështira klimatike. Ndërkohë një tjetër aksident ndodhi pranë urës së Farkës, ku sërish u përplasën dy automjete, por fatmirësisht pati vetëm të lënduar. Sekuestrimi i 200 dozave heroin, 300 dozave kanabis dhe ndalimi i 5 personave që shisnin lëndë narkotike. Ky është bilanci i një operacioni të policisë së Durrësit që u finalizua mëngjesin e së dielës, ndërsa një raport sjell pamje teksa personat e arrestuar shisnin lëndët narkotike në doza të vogla në një nga hapësirat publike të qytetit bregdetar. Shpesh është folur se mund të gjendet lehtësisht drogë, por askush nuk kishte mundur ta provonte këtë. A një raport sjell pamjen se sa kollaj shite heroina në një nga lulishtet e qendrës së Durrësit. 5 shpërndarësit duken në këto pamje se si vëzhgojnë dhe ruhen nga personat e panjohur, ndërsa presin përdoruesit për të ushitur drogën. Thuaj se në heshtje bëhet shkëmbimi i drogës me legat e përdoruesve dhe të 5 reagojnë me njëherë nëse konstatojnë diçka të dyshimt. Pamjet janë fokusuar nga kamerat e policisë së Durrësit në kuadër të operacionit të kuduar Weekend 2,
që u finalizua mëngjesin e së dielës me shkatërimin e këtij grupi. Bilanci i këtij aksioni ishte sekuestrimi i 300 dozave kanabis, 200 dozave heroin, një granatë dhe fishek ushtarak, ndërsa në pranga përfunduan 5 persona dhe një tjetër është pallur në kërkim. Të arrestuarit janë Nevruz Liço, 21 vjeç, Haxhi Ruçi, 21 vjeç, Hajdi Hysaj, 19 vjeç, Tigër Kërtoçi, 20 vjeç, si dhe Olci Ajrulla, 22 vjeç. Që të gjithë me banim në Durrës, në pamje dallon qartësisht të rinj që tregtojnë lëndë narkotike, pa u shqetësuar nga askush në lulishtën në qendër të qytetit. Mësohet se të rinj krahas shpërndarjes së lëndëve narkotike në zonat të qytetit të Durrësit janë autorë edhe të 6 rasteve të hedhjes së lëndës narkotike brenda qendrës së paraburgimit në Durrës. Operacioni për kapjen e të rinjve kishte 2 muaj që kishte nisur në bashkëpunim me prokurorinë e rrethit të Durrës, ndërsa për identifikimin e tyre janë përdorur edhe përgjime filmike. Socialistët nëpërmjet deputetit Besnik Bare kanë pohuar se qëllimi kryesor i qeverisë është siguria e qytetarëve, ndërsa opozita është e përfshirë në mbrojtjen e personave të përfshirë në krime. Ndërsa Partia Demokratike do të thrasë në Komisionin e Sigurisë ministren e mbrojtjes Mimi Kodheli për dhënë sqarimin për përfshirjen e ushtrisë në trafikun e drogës. Deputeti demokrat Flamur Noka është shprehur se ministria të mos fshihet, por të thotë të vërtetën. Policia dhe ushtria janë të depolitizuara në funksion të sigurisë Republikës dhe çdo shtetasi shqiptar. Sulmi i vazhdueshëm i opozitës me shpifje akuzat pa qëna ndaj ushtrisë dhe policisë është jo vetëm i ulët, por dhe shprehje dëshpërimit të një opozite që ende nuk e ka kuptuar arsyen pse me 23 qershor populli e votoi për dalë në opozitë. Qeveria e shkuar la pas një situatë rënduar sa i takon sigurisë. Drejtuesit politik të forcave të rendit dhe forcave të armatosura ishin të zhytur në korrupsion dhe ishin kthyer në një simbol të paaftësisë dhe lidhjeve me krimin e organizuar dhe trafikun. Ametarisi që doli sot nuk ju përgjigj dot pyetjeve të opozitës dhe të mbar publikut tashmë se a ka informacion ministri e mbrojtjes për përfshirjen e institucionit në trafikun e drogës. Zonja ministre, mos u fshe, por përgjigju. Partia Demokratike do të depozitojë nesër në Komisionin e Sigurisë kërkesën për seancë dëgjimore urgjente me ministrin e mbrojtjes për ta zbardhur këtë skandal më i rëndi në historinë e forcave të armatosura. Një avion i Adria Airlines i ngritur nga aeroporti i Rinasit për në Lubjan ka bërë ulje të detyruar në aeroportin e Zagrebit. Sipas autoriteteve të kontrollit ajror, ulja ka ardhur si pasojë moti të keq, ndërsa vetë pasagjerët shprehen para një raport se ndodhen në gjendje të mirë dhe se vijohen udhëtimin me autobus. Avioni i linjës Tiranë-Lubjan ka bërë një ulje të detyruar në Zagreb. Lajmi u bë i ditur nga pasagjerët e avionit, të cilët për pak minuta janë ndier të friksuar. Avioni i përket kompanisë ajrore Adria Airlines. Paulin Vilajeti, një nga pasagjerët e avionit, gjatë një lidhje telefonike me një raport, deklaroi se avioni është nisur në orën 11 të mesdrekës nga aeroporti Nën Tereza i Rinasit me destinacion aeroportin e Lubjanës. Ja, situata është shumë mirë. Në fakt nuk u mor vesh çfarë ndodhi, por piloti njoftoi se do të bënin një ulje emergjence në Zagreb për shkak të një defekti që kishte psuar avionin dhe në fakt u mor vesh vetëm në minutat e fundit dhe ulë pa problem. Dhe tani po na transferojnë me një autobus nga Zagrebi për të na çuar në Lubjan. Të gjithë pasagjerët pasi kanë zbritur në aeroportin e Zagrebit në Kroaci, janë nisur me autobus për në drejtim të kryeqytetit të Slovenisë. Vilajeti ka konfirmuar për një raport se gjendja e pasagjerëve është më se normale. Sipas autoriteteve shqiptare të trafikut ajror, ka qenë një ulje detyruar për arsye sigurie, si pasojë kushteve klimaterike dhe nuk ka pasur asnjë problem për pasagjerët. Greqia do të lejo përkohësisht qarkullimin e emigrantëve me probleme me toponimet. Lajmi bëhet i ditur nga Ministria Greke e Rendit përmes një qarkore e cila u është dërguar pikave kufitare të Greqisë me Shqipërinë. Sipas qarkores, të gjithë emigrantët do të mund të lëvizin lirisht në kufi deri më 5 maj, ndërsa në pasaportat e tyre nuk do të vendosen vula. Vendimi i Ministrisë Greke të Rendit vjen në kuadër të konflikteve të emigrantëve dhe organeve greke për lëvizjen e tyre në kufi.
Georgi Ivanov është drejt një mandat të ri për president të Maqedonisë sipas rezultateve të parajo zyrtare të shpallura në Komisionin Shtetëror. Nga rreth 50% të votave të përpunuara, kandidati i VMRO DPMNM Ivanov kryeson me rreth 165.000 vota. I dyti është kandidati i LSDM-s Stevo Perandovski me rreth 114.000 vota. Ilja Zalimi nga PDSH-ja ka marrë rreth 23.000 vota, ndërsa Zoran Popovski nga Grom gati 12.000 vota. Maqedonia votoi sot në raundin e parë të zgjedhjeve presidenciale, ku u shënua një pjesëmarrje mbi 50% në votime. Në rast se asnjë nga kandidatët nuk merr shumicë votash në raundin e parë, atëherë pas dy javësh do zhvillohet raundi i dytë, ku do të garojnë dy kandidatët që kanë fituar më shumë vota. Duke pasur parasysh praktikën e deritanishme, gjasat e mëdha janë për raundin e dytë, që do të mbahet më datën 27 prill, në të njëjtën ditë kur do të zhvillohen edhe zgjedhjet e parakohshme parlamentare. Ilja Zalimi, kandidati i vetëm shqiptar për president i Partisë Demokratike Shqiptare, thotë se Bashkimi Demokratik për Integrimin, që kërkojnë bojkotimin e zgjedhjeve presidenciale në Maqedoni, ushtron presione ndaj zgjedhësve shqiptar që të mos votojnë. E ndërsa nga ana tjetër, në një lidhje telefonike me një report, Abdulaqino Ademi, sekretari i përgjithshëm i BDI-s, mohoi akuzat e PDSH-s për presion dhe shantazh ndaj votuesve shqiptar, duke cilësuar si një lojë politike. Raundi i zgjedhjeve kalon mirë, nuk ka ekscese, atmosferë ka, dashmëria e votuesve me që është tani veç ka filluar më tjetë me e madhe, e gjithse ka forma ndryshme të presionit që bën Bashkimit Demokratik për Integrim, në përmes shantazheve, kërcënimeve dhe frikës që ata cilët dalin dhe të mund të kenë pasojën në marrëdhënien e punës, në biznes e kështu me radhë. Andaj, kjo do të ndikon në një farmasë, në dashmërinë e plotë, por me gjithë atë e ngjerë në dhe dijen e qytetarëve. Pritshmëritë e mija janë pozitive, se do të ketë një dalje kështu të qytetarëve. Dhe shpresoj që do të marrë një numër të konsiderueshëm të votave. Cili është pozicioni i Partisë Demokratike Shqiptare? Çfarë kërkohet me kandidaturën tuaj? Në përmes kandidaturës time, ne synonim që t'i faktorizojmë shqiptarët. Andaj, vetëm në përmes grumullimit votave për mua, ne do të mund ato vota më pasaj, po që se nuk rinë raundin e dytë, që t'i orientojmë për atë kandidat për kryetar shteti, që vlerësojmë se mund të tjetë maj përstashëm për ne dhe naturisht më pasaj për kësaj edhe të përfitojmë që të arrijet një marveshje për realizimin e kërkesave tona. Nuk e di e akuzojnë, por unë mund të garantoj gjdo votues, gjdo qytetar në Republikën e Maqedonisë që ne nuk kemi bërë asë një presion dhe nuk do të bëjmë asë një presion edhe orëve në vinë që kanë ngjelur për të votuar. Çdo qytetar është i lirë të dëzë të votoj, kuptohet ata të moshës madhore janë të vetëdijshëm dhe vetë të votin e do të votojnë ose jo. Viktima dhe të plagosur janë shënuar në lindje të Ukrajines pas operacionit antiterror të forcave të qeverisë pro-europiane të Kievit kundër forcave të armatosura pro-ruse. Lajmi është konfirmuar nga vetë Ministri i Brendshëm i Ukrainës, ndërsa raportohet se personat armatosur kanë zaptuar godinat e disa qyteteve në rajonin e Donetskut. Në të gjitha qytetet në linjën e vendit raportohet për sulme nga grupet armatosura pro-ruse, që sipas analizëve janë sinjale të ngjashme me ato që ndodhin në Krime dhe të një përfshirje të Moskës. Këtë e konfirmuar edhe ambasadore amerikane në Organizatën e Kombeve Bashkuara në një intervistë televizive. Si pasaj, Shtetet e Bashkuara të Amerikës mund të ndërmarrin sanksione të reja nëse Moska vazhdon me veprimet e saj në Ukrajinë. Ndërruar të rishikues, e përfundojmë tuk të edicion lajmesh, ndërsa mos harroni se për zhvillimet më të fundit nga vendi, rajoni Bota, por dhe informacionet nga sporti, ju mund të njeni në çdo moment duke klikuar në faqen tonë të internetit shqiptare.com. Vazhdoni të qëndroni me një report.